Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takoheni, me mua mësimdhënësën Lora Bunjaku. Sot për ju, kam përgatitur një orë mësimore nga gjuha Shqipe. Njësia mësimore është të flasim, Kosova është e të gjithve. Rezultatet e të nxënit të lëndës janë tregon pakicat që jetojnë në Kosovë, dallon si ishte populli i Kosovës në të kaluar dhe sot. Prandaj, juftoj që të merrni pranë vetes librin Gjuha Shqipe dhe ta përgatitni faqe 61 fletoren për të mbajtur shënime, lapsin dhe gomën. Kemi emrin Kosova. A mund t'i gjeni i dy cilësi të këtij emri? Pra, si është Kosova? Kosova është e bukur, e pasur. Besoj që e keni gjetur. A mund më tregosh se çfarë bën ti në Kosovë? Pra, unë jetoj, mësoj, shëtis. Të formojmë së bashku një fjali se vendi i kujt është Kosova. Pra, Kosova është vendi i të gjithve. A mund ta gjeni një sinonim të emrit Kosova? Mund të jetë fjala apo emri Dardania. Çfarë kam paraqitur këtu? Pra, këtu kam paraqitur hartën e Kosovës. Nga legjenda e hartës, dallojmë këto regjione. Regjioni i Prishtinës, regjioni i Mitrovicës, regjioni i Gjakovës, regjioni i Prizrenit, regjioni i Ferizajit, regjioni i Gjilanit dhe regjioni i Pejës. Pra, në hartën e Kosovës vërejmë se janë 7 regjione në vendin tonë. A mund më tregoni se çfarë dini për fjalën pakicat që jetojnë në Kosovë? Pra, termi pakic tregon një numër të vogël të njerëzve në raport me pjesën tjetër të popullsisë së një shteti. Pra, grup që janë shtetas një shteti, por që janë në një pozitë jo sunduese nga pikpamja etnike, fetare dhe gjuhësore. Pra, pakicat janë numri vogël njerëzish apo grupi popullsisë një shteti që dallohet nga shumica e popullsisë sipas gjuhës, zakoneve, kulturës dhe origjinës. Pakicat kombëtare. A e dini si i quajmë ndryshe? Pakicat kombëtare ndryshe i quajmë edhe minoritet. A mund më tregoni se si quhen pakicat që jetojnë në Kosovë? Pra, pakicat që jetojnë në Kosovë janë komuniteti serb, komuniteti turk, komuniteti bosnjak, komuniteti rom, komuniteti ashkali, komuniteti egjiptas, dhe komuniteti Goran. Vazhdojmë me ushtrimin e dytë nga libri. A mund më tregoni se si ishte populli i Kosovës në të kaluarën? A ishte i lirë? A ishte i lumtur?
A ishte i shtypur apo i keqtrajtuar? Pra, populli i Kosovës ka një histori të dhimbshme. Shekuj me radhë ka pasur përpjekje nga pushtuesit e ndryshëm që populli i Kosovës të sundohej nga të tjerët. Pra, populli i Kosovës në të kaluarën ishte i keqtrajtuar, siç po e shihni edhe nga këto pamje nga lufta e fundit. Vazhdojmë me ushtrimin e tretë. Po sot, si është populli i Kosovës? A është i lirë, i pavarur, apo i shtypur? Pra, populli i Kosovës sot është i lirë dhe i pavarur. Këtë liri të cilën e gëzojmë ne sot, e kemi fituar me gjak. Prandaj, gjithmonë, duhet i kujtojmë dëshmorët të cilët dhanë jetën për lirinë e vendit tonë. Po pakicat, si ndjehen? Të lira, të lumtura, të friksuara, apo të shtypura? Pra, është e qartë, gjithashtu se shoqëritë e pas luftës, siç është Kosova, me historinë e saj të fundit tragjike, kanë nevojë të veçantë që të tregojnë se po kujdeset për të drejtat e njeriu të gjithë qytetarëve të saj. Urrejtjet e vjetra dhe ato të reja mund të pengojnë tolerancën dhe trajtimin e drejtë. Barra e së shkuarës mund të bëjë që dallimet të pranohen me vështirësi. Megjithatë, ne duhet jemi tolerant. Pakicat kombëtare dhe grupet etnike në Kosovë i gëzojnë të gjitha drejtat dhe lirit e përcaktuara me kushtetut dhe me aktet ndërkombëtare. Normat e të drejtës ndërkombëtare, me cilat garantohen të drejtat dhe lirit e pakicat kombëtare dhe të grupeve etnike dhe sigurohet mbrojtja e tyre, janë pjesë përbërse e rendit juridik të Kosovës. Pakicat kombëtare dhe grupet etnike kanë të drejtë lirisht të shprehin, të kultivojnë dhe të zhvillojnë identitetin e tyre dhe veçoritë e tyre kombëtare etnike. Pakicave kombëtare dhe grupeve etnike, organet shtetërore u garantojnë mbrojtjen e identitetit kombëtar, etnik, kulturor, gjuhësor dhe fetar. Serbët, bosnjakët, turqit, malazezët, kroatët, ashkalinjt, egjiptasit dhe romët kanë të drejtë të përfaqësohen proporcionalisht në organet e veçeverisjes lokale dhe organet e pushtetit shtetëror të Kosovës. Serbët, bosnjakët, turqit, malazezët, kroatët, ashkalinjt, egjiptasit dhe romët dhe pjestarët e pakicave të tjera kombëtare dhe grupeve etnike që jetojnë në Kosovë, janë të barabart në të drejta e detyra, të përcaktuara me kushtetut e leqë, sikur se njerëzit e shtetasit e tjerë të Kosovës dhe gëzojnë të drejtën e përdorimit të lirë të gjuhës e shkrimit, shprehjen dhe zhvillimin e kulturës së vetë dhe themelimin e institucioneve që sigurojnë këto të drejta. Do t'ju shtroj pyetjen, cilat janë të drejtat e njeriut? Pra, ato janë të shumta dhe të ndryshme. Është e drejta për strehem, për kulm për mbi kokë. Nëse je fëmijë, ekziston e drejta për arsim dhe lojë, dhe qasja e barabartë në të dyja. Është e drejta për të mos qeni diskriminuar, pavarësisht gjinisë, apo nëse i përket ndonjë grupi etnik dhe fetar, apo nëse je me nevoja të veçanta. Është e drejta për mbrojtje sociale, nëse je i papunë, apo nëse ballafaqohesh me kohra të vështira. Dhe ekzistojnë të drejta tjera të shumta. Ato përfshijnë në përgjithësi të drejtën për barazi për të gjithë.
Ajo që është e qartë, është se të drejtat e njeriut nuk janë breng vetëm e minoriteteve. Ato janë breng e secilit, pasi që kanë të bëjnë me mbrojtjen e secilit individ, dhe pasi që ato janë matës se saj civilizuar dhe demokratik është në të vërtet një vend. Pra, të gjithë qytetarët që jetojnë në Kosovë, I gëzojnë të drejtat e barabarta para ligjit, pa dallim kombi, feje, race, apo dallimeve tjera. Të gjitha shtetet e zhvilluara në botë janë të lumtura që kanë diversitet kombëtar, kulturor, fetar e shoqëror, për arsye se këto ndikojnë në zhvillimin e shoqërisë të atij vendi. Punë e pavarur. Shkruani dhe argumentoni përgjigjet e juaja se si duhet të silleni me pakicat që jetojnë në Kosovë. Miru pafshim të nëstë dashur, punë të mbarë dhe suksese!